Zyrtarët dhe politikanët më të lartë socialist pritet që të thirren për të dëshmuar para Komisionit Hetimor Parlamentar për zgjedhjet e 25 prillit. Mes tyre do të jetë edhe kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj. Në mbledhjen e parë konstituese u parashtrua plani paraprak i hetimit, i cili përmbledhet në 9 pika, nga ajo që njihet si patronazhistët, pagesat në periudhë zgjedhore të prekurve nga tërmeti, dhënje gjatë fushatës e tenderave publik dhe koncesioneve të mëdha. 120 milion euro shpenzime nga bashkitë për asfaltim e rrugësh, rritja e pagave të administratës publike me periudhë fushate, 13.000 punësime me kontratë të pjeshme, disbursim para kohe i ndihmës ekonomike, legalizimi i më shumë se 10.000 ndërtesave, si edhe mbyllja e kufive me Greqinë dhe Maqedoninë. Në kuadër të analizës e plot mbi këtë çështje, do të thirren për të dëshmuar në Komisionin Hetimor personat apo funksionarët publik të mposhtëm. 1. Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë. 2. Arben Ametaj, ministri i Shtetit për Ndërtimin. 3. Bledar Çuçi, ministri i Punëve të Brendshme. 4. Belinda Balluku, ministër i Infrastrukturës dhe Energjisë. 5. Ogerta Manastirliu, ministri i Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. 6. Frida Krifca, ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural. 7. Erjon Veliaj, kryetari i Bashkisë Tiranë. 8. Emiriana Sako, kryetare e Bashkisë Durrës në detyrë. 8 ose 9, Arben Kraja, drejtuesi SPAK, Olsian Çela, prokurori i përgjithshëm, Ardi Veliu, ish drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Gledis Nano, drejtor aktual i përgjithshëm i policisë së shtetit, Artan Lame, drejtori i përgjithshëm i ASHK Kadastra, Lindita Karçanaj, drejtori i përgjithshëm i AKSHIT. Që në mbledhjen e parë, Komisioni Hetimor për zgjedhjet e 25 prillit reflektoi tensionin mes socialistëve dhe demokratëve. Debati u përqendrua tek rregulloria e kuvendit, për të cilën socialistët kërkuan të shtyhet diskutimi, duke theksuar se ka gabime dhe se nuk kanë patur kohë të njihen me detajet në të. A mundet këto dy pika, meqense ne sot do konstituohemi, do të caktojmë rregullat e lojës, do të caktojmë sekretarin, të dyja këto pika të mundet të shtyjmë për mbledhjen tjetër? Nëse duam të bëjmë lajm dhe për këtë gjë kaq të thjesht, dakor. Unë nuk mendoj që rregulloria është një akt çaplon, edhe është përdorur kështu në procedurat e mëhershme të komisioneve hetimore parlamentare dhe ta konsiderojmë si një element procedural. Por demokratët kanë kërkuar që puna e komisionit të mos ndërpritet dhe rregulloria të diskutohet në mbledhjen e sotme. Kërkesën e socialistëve demokratët e cilësojnë përpjekje për të penguar dhe shtyr pa kuptim punën e komisionit. Për sa i përket kërkesës për ta shtyrë mbledhjen tjetër, po e përsëris bien ndesh me ligjin. Ju thoni do votojmë zgjedhjen e sekretares së komisionit, ndërkohë që rregullat se si zgjidhet kryetari i komisionit janë në draft rregulloren e funksionimit të komisionit hetimor. Siç duket nga fillimi deri në fund besoj do të jetë e njëjtë gjë vërtetuar në kalendat greke, është e pritshme, është e ditur edhe